Jemi në seancën e ndërmjetësimit. Na ka zënë frikë tani. Sa herë që flasim për marrëdhënie, themi çfarë do ndodhë. Sot si duket gjendja? Jo. Jo. Patjetër që vim për një konflikt të gjatë në vite, por besoj që nuk do të jetë në ato. Por ose ti keni dhënë? Po patjetër, patjetër. Besoj që nuk do ketë përsëritje jo si java situatave. Kjo ka qenë një javë ardhitë. Më e rëndë se java e më parshme që unë përmënda. Ka qenë një javë që nuk hapeshin dot rrjetet sociale. Ne kemi gjithë javën që trajnojmë asistentët si të ndryjnë rast të shpejtësisht, kështu që okay. Atashmë nuk do të qeshim më sepse çështja është serioze. Kemi dy ish bashkëshort ose bashkëtues. Kanë qenë bashkëshort, kanë qenë bashkëshort më pas. Kam pasur periudha bashkëjetese dhe më në fund janë ndarë fare. E kuptoj. Pra, falje, pajtime, zënje. Nuk është parë asnjëherë mirë kjo marrëdhënie. E kuptova. Mirë, e para quhet Eglantina. Kujtoi se u fshe, por më në fund e gjeta. Kudo që të vej dhe në vrim të miu të futet, do ta gjej. Do ta gjej. Deri sa të më japi atë që më takon, djersën time, unë nuk i hiqem qafe. Ktu jam. Unë nuk i hiqem qafe. Ktu jam. Me sa duket Eglantina e ka seriozisht. Nuk i ndahet. Ka pasur gjithmonë seriozisht. Dhe thot nuk i ndahem. Eglantina. Përshëndetje. Përshëndetje zonja Eni. Përshëndetje zoti Ardit. Përshëndetje publik i dashur. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Po çka ka bërë zotria që e ke sjellë? Po un jam këtu sot dhe jam shumë e acaruar me zonjën Eni. Me zonjën Eni? Po, me zonjën Eni jam e acëruar, sepse nga njerës që unë kam në komun me bashkëshortin tim, kam dëgjuar që aji është drejtuar zonjës Eni. Para jush. Për problemit, po, për problemet e ti që aji ka. Kush problemi me ju, tani? Problemet që kam e kunatë ka probleme, për pronsin, për... E di, po, shproblem ka që ishtë drejtuar zonjës Eni, se ju jeni ndarë nga e... Unë prisja që zonja Eni të më kontaton dhe të pakten. A nuk e di, zonjë shkëtimi ka thënë zonjës Eni që ka qeni martuar që... Atere këtë pytje do e drejtojmë së bashku kur a i të hy këtu. Dhe atere do merë një dhe përgjigjen. Tani në këto momente nuk po ja u jap dot përgjigjen, kur të vidë shkëlqimi do merë një përgjigje nga unë dhe nga shkëlqimi. E kam ditur unë që ju jeni bashkëshortja e shkëlqimit apo jo? Nuk e di se ju ka thënë, dua ta... Nëse po ju keni qenë ndarë, apo jo? Po, kam qenë ndarë, zotë i Ardit. Të të bëj një pytje? Po. Ja koma gjeloze për shkëlqimi? Gjeloze, jo. Të mjapi detyrimet që më ka dhe nuk dua të di më për shkëlqimin. A, nuk jemë gjeloze? Detyrimet dhe djersën time, unë e dua, e pretendoj, sepse e kam dhe. Ripas shkëlqimit, tërkohës, po. Si? Ripas shkëlqimit tërkohës, do me thonë. Deri sa më ka gjetur dhe mua. Më ka gjetur dhe mua tani me shkëlqimin. Por në çfar juve e kuptoni tani këtë lidhjen time me shkëlqimin, do ta sqarojmë tani në këtë seancë. Po, me si po pres të njohë shkëlqimi. Ka 20 vjet që kjo zonjë më përndjek. Kjo është ere fundit që unë e shikoj këtë zonjë këtu, më shkatroj jetën. Duk duha ta shikoj ma me sy në jetën time. Në jetën time. Përse të shkëlqimi që ka 20 vjet që ajo grua më përndjek? Po, e përndjek sepse si gjithë të tjerët, ne kemi ardhur në Itali ai në vitin 91 në fillim. Dhe unë në vitin 93, fillimisht pa dokumenta, pas 2 vjetësh bëm bashkim familjar dhe bëra dokumentat, kemi punuar në hotel, bashkërisht në hotel, sepse ai punonte në hotel, edhe unë po ashtu. Po dhe jam ndarë në çfarë viti? Dhe jam ndarë në vitin 2001, në fillimit e vitit 2001. Po jemi në 2024 pra? Po, jemi në 2024, kemi pasur edhe bashkjetesa. Në këto bashkjetesa kanë ardhur në jetë dhe 2 fëmijë që ai nuk i ka njohur. Ç'a thua? Po, nuk i ka njohur fëmijët. Kështu që jam shumë e acaruar. Ja taftojmë pak, shkëlqimi. Mirë se vjen. Përshëndetje, zoti Ardrit. Përshëndetje, zonja Eni. Mirë se vjen. Ti qa kërkon këtu? Dhe e di shumë mirë. Dhe e di shumë mirë. Jo, e di shumë mirë ti qa kërkojnë këtu. Të lutëm, ma largoni këtë zonjë këtu. Unë kam 20 vjetë që më shkatroj jetën. Jam në supermarket do më ndjeki, jam në bar do më ndjeki. Jam ku të jetë. Me jep detyrimet që duhet, me jep detyrimet që ndjek. O zotri, çfarë detyrimi? Ta kam shërbim atë, nuk kam drejtë të drejtë. Detyrimet e ti, djersën time, asgjë më tepër. Kjo zonja ka ardhur një herë më akuzon mua.
Dhe thot që ke pritur shkëlqimin dhe jo mua. Tani mua më ke thënë ti që ke grua o zotri se mua s'ke thënë. Pse do të them ti që jam i martuar, unë jam ndar prej 20 ca vitesh. Po jo, më jo se do më thuash mua, po s'm ke thënë që ke grua o zotri, që unë të kem detyrë të marr zonjën. Pra kjo thot që ti zonjë dhe nuk do të kem marr, po ke pritur shkëlqimin, ke detyrë me shkëlqimin. Kam 20 vjet. Ke bërë mua vetë me shkëlqimin. O shkëlqim, ti je si gjithë shqiptarët, ke trokitur në derë zotri, ke gjetë numrin e telefonit, ke ardhur të kam pritur. Kjo zonja tani më akuzon. Ke pritur shkëlqimin, s'm ke marr mua. Tani më ke thënë që ke grua ti. Jo, nuk kam thënë. E pra, se kam dëgjove tani, morë përgjigjen. E morë përgjigjen zonjë. Po pra, e të lutem, se mua tani nuk ka të bëj aty, jo, nuk ka të bëj. Ti çfarë bën? Ti çfarë bën?